Mirëseerdhët në Kongresin e 4 zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim. Zgjodhëm mbi 90% të kryetarëve të rinj të të gjitha këshillave vendore. Zgjodhëm 100% të kryetarëve të rinj të të gjitha degëve. Zgjodhëm forum rinor tërësisht të ri. Zgjodhëm forum të grave tërësisht të ri. Bëm riregjistrim të plotë të antarës si son. Përpiluam program të ri, modern, larg pamës dhe të guximshëm. Përgatitëm statut të ri që garanton jetgjatësinë dhe demokracinë e PDI-së. Ngavnyem në të gjitha ciklat zgjedhore në 17 vitet e veprimtarisë tonë politike. Vetëm një BDI, e ytja dhe e vetmja, fitimtare dhe vendimtare, BDI e ti. Ky është Kongresi i jetë gjatësisë, qëndrueshmërisë, konsistencës dhe i fitoreve të reja.